Të ka thënë që besoj se keni ndjekur pjesën e parë të debatit dhe keni një impresion edhe mbi këtë që po diskutohet dhe që është polemika e ditës sot. Flasim për amnistinë dhe për klauzolën së dispozitën që ka ardhur në momentet fundit nga Partia Socialiste, që është bërë molla e re e sherrit për të mos siguruar as votat për ta kaluar amnistinë. Cila është ideja juaj? Në fakt, a është një prej porosive që bëhet si investim për emra konkret apo nuk ka të bëjë me këtë? Nuk ka asgjë të diskutueshme në fond, siç pretendon opozita. Në fakt, nga 5 amnistit e bëra nga parlamentin tradicion, vetëm një është bërë me konsensus para se shkojnë në parlament. Të gjitha tjera të janë bërë minut në fundit, dhe gjithmonë ka pas në hyrë nga aktorët të ndryshëm. Dhe i diku është kjo është normale. Deputet saktuar përfaqësojnë lobigjet saktuar dhe ata shikojnë interesat e saktuara. Është një vit para fushatës elektorale, dhe me siguri palet kërkojnë edhe deri diku avantazhe që mund të përfitojnë në rastin konkret. Kështu që nuk e shoh si një, po themi, si një gjë të jashtëzakonshme, e shoh si një proces normal. Ai është çfarë, është i jashtëzakonshëm, është se parlamenti ka humbur sensin e parlamentarizmit dhe gjithë procedura bërë për këtë rast nuk ka shijen e një jete parlamentare, nuk respekton procedurat parlamentare, nuk respekton procedurat e reformën drejtësi, standardin e kërkuar dhe nuk ka një transparencë dhe drejtësi publike. Ndjenin time cilat janë shkeljet më flagrante, zotë Krasniqi, që i keni konstatuar në të proces, me qënë se sot Partia Socialiste sigurojë që puna në Komisionin e Ligjeve quhet e zauruar dhe tashmë kompromisi do tjetë vetëm brënda parlamentar, pra sigurim dhe garanci votash. E para as duhet i marrim gjithë deklarata seriozisht, sepse ajo është deklarata ditës. Partia Socialiste është e gatshme të bëjë gjithçka ta miratoj dhe ka një vit që kërkon këtë gjë. Spari do duhej të kishte një informacion publik për qytetarët për gjitha kategoritë dhe veprat e tyre penale. Le të kujtojmë që para një muaji presidenti i Hungarisë dha dorëheqje për shkak të lirimit të një individi që kishte bërë krime të tilla. Dhe për shkak se kishte bërë mbaz ligjit, por opinioni publik nuk ka falë këtë gjë. Dhe imagjino se ku në këtë rast kishim të njëjtën situatë. Së dyti, a bëm reformën drejtësi? Për çfarë bëm? Që organet e reja drejtësisë japin drejtësi. Dhe çka kuptimi ka dhënë të miratojmë një amnistinë pa u dhënë ndë drejtësia dhe pa i pyet në mënyrë shtërruese organet e drejtë pa konsumuar. Së treti, reforma e tilla kërkojnë një lloj konsulte shumë më gjerë me presidentin e Republikës, me organet që mbrojnë drejtat e njeriut në Shqipëri, avokatën e Poll Dinson e tjera, por edhe me partnerë ndërkombëtar, të cilat kanë rekord edhe për individ që vazhdojnë të jetë ose duke vujtur dëgjimin ose në procesin gjyqësor. Në dinin tuaj nuk ka pasur konsultime të adapte? Në këtë rast po flas për institucionin e presidentit fillimisht, më pas edhe me konsulencën ndërkombëtare. Po, unë flas në emër presidentit, po unë po ju them që nga informacioni ne monitorojmë parlamentin. Sepse ju jeni monitoruese. Nga informacioni që ne kemi nuk janë shtruar këto hapa që unë po i përmend.